Në Prolom, një nga qendrat më të famshme termale në Serbi, e njohur për ujin e saj që eksportohet në të gjithë pjesën tjetër të vendit, por edhe në botë, ka ujë për të gjithë turistët që vinë, por jo për banorët të cilët jetojnë aty. Ujë i pishëm për këtë qytet serbe është 270 kilometra larg në jug të Beogradit. Banorve ju duhet të shkojnë disa herë në shatërvanin e kompleksit të hotelit për të marrë ujë të pishëm, ndërsa hoteli që është plot gjatë gjithë vitit është kthyer në oazin e banorve. Edhe ata të pak që kanë arritur të sigurojnë ujë nga fqinjet marrin sasinë e duhur vetëm për të pirë. Njerëzit kanë krijuar çdo mundësi për t'u furnizuar me ujë dhe duke përfituar nga rreshjet me anë të disa hinkave të sajuara që shkojnë në një serbator dhe më pas një hidrovor i vogël i çon në rubineta. Gjatë dimrit ujë mungon për disa ditë pasi ngrin. Ndërtimi i cisternës vendore të ujit nisi në vitin 2015. Punimet e ri nisën një vit më parë dhe u ndërprem pas 20 ditësh pasi nuk mund të gërmohej më për te egurve. Zyrtarisht arsyeja për ndërprerjen e punimeve është mosmarrveshja mes administratës vendore dhe firmës së cilës i është dhënë tenderi, por aty ku ka dështuar bashkia ka pasur sukses privati. Në hotel ka ujë. Banorët mendojnë se braktisja e qytetit është zgjidhja vetme pasi është e pamundur të udhëtosh çdo ditë me qindra metra për të marrë pak ujë, pavarësisht se burimi është shumë pranë.